Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shijshme, kalcone pra. Kjo është një ushqim që pothuajse të gjithë familjet kanë shumë dëshirë që të gatuhet në shtëpitë e tyre dhe ta servirën pra për të gjitha moshat. Njëkohësisht është edhe një ushqim plotësues pothuajse në festa që po afrojnë në fund të vitit, pra në Krishtlindjen dhe Vitin e Ri, prandaj ja u rekomandoj që mund ta bëni si recetë plotësuese në tavolinën e Vitit të Ri ose të Krishtlindjeve. Për përgatitjen e sasisë së kalconeve që do të bëjmë sot, duhen 250 gram miell, 180 gram ujë, 150 gram mish i grirë, një qepë vogël, një gjys luge gjelle far buke pra ose majar buke, një kokër vezë, 100 gram djathë pica. Ne kemi zgjedhur sallam melanez edhe sallam pikant për mbushjen e kalcones. Ju mund të përdorni mushet çdo lloji, pra me perime me sa të keni qejf, por ne kemi zgjedhur këto për sot. Sasia e sallamit është sipas dëshirës. Krip, piper, salcë edhe vaj që i ulliri që është gjithmonë prezent. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë bëjmë brumin, pra sepse brumi don një kohë për të ardhur. Prandaj gjithmonë ne fillim bëjmë brumin. Hedhim sasinë e ujit tek tasi. Uji është i vakët, pra nuk është i ftohtë. Hedhim edhe majan e bukës, se gjithmonë kemi thënë majaja e bukës me ujin do të veprojë një herë dhe më mbrapa do ta hedhim tek brumi. Pra do ta lëm për disa sekundë ose 1 minutë që të veprojë. E hedhim me përzim pak. Tani bëjmë edhe hedhjen e sasisë së kripës. Krip nuk do shumë sepse është pak brum, prandaj për këtë sasi brumi që ne kemi, do t'i hedhim kaq sasi kripe, pra nuk do t'i bëjmë të kripur. Dhe vazhdojmë nga puna për bërjen e brumit. Në këtë moment kemi thënë gjithmonë kur fillon brumi të trashet, e heqim lugën dhe e bëjmë brumin me dorë sepse gjeshet më mirë dhe bëhet më mirë. Tani do ta hedhim pak miell tek tavolina e gatimit, siç më shikoni mua. Dhe do ta ngjeshim pak. Sepse brumin nuk do ta bëjmë me shumë miell, do ta lëmë brumin të jetë i butë, siç më shikoni mua. Ta ngjeshim vetëm pak. E shikoni sa brumi mirë është? Ja. Shih sa brumi mirë. Qofse kemi thënë gjithmonë ja bëjmë provën e ulem me gishta kështu dhe brumi shkon në vend, është bërë brumi perfekt pra. E hedhim një pikë vaj që mos të ngjitet brumi, edhe vendosim brumin. Brumi është shumë i mirë dhe e vendosim tek ena. Tani do ta vendosim një picetë të pastër dhe do ta lëm për 45 minuta, tham deri një orë sipas ambientit. Nëse ambienti është i ngrohtë, edhe për një gjysore mund të vinë brumi, sepse është brum pak. Pra hedhim një lugë e një gjysmë vaj. Hedhim sasinë e mishit grirë, 150 gram mish i grirë. Do ta lëm të skuqet dhe do ta grim qepën, ta kemi gati. Tani hedhim qepën e grirë në kopik të veçën. Nuk do t'i hedhim krip shumë sa kap me dy dita sepse është mish pak. Edhe piper. Edhe piperin sipas dëshirës, sa kaq mjafton. I hedhim tek një dhe i lëm gati për të bërë mbushje. Hedhim pak miell në tavolinë e gatimit. Shumë pak miell pra. Dhe e hedhim brumin
E ngjeshim pak me sasinë e millit që e kemi hedhë të tavolina dhe ndajmë në masinë sa duam ne që të bëjmë masinë e kalcones, pra. Në këtë mënyrë. E lyjmë pak me myll në mënyrë që mos të ngjitet tek tavolina e gatimit, kështu kemi thënë. Dhe ja japim formën e rëmbullakët. Pra e kemi hapur kalconet, kështu siç po i shikoni, dhe tani janë gati për mbushje. Salcën e kemi salcë të përgatitur vetë në kushtet e shtëpisë. Do të keni kujdes që sasinë e salcës mos ja hedhni në cep, sepse do ta mbyllim petën. Do t'ja hedhni kështu, siç më shikoni mua. Tash vendosim sallamin milanez. Sipër sallamit milanez vendosim sallamin pikant. Sipër sallamit pikant vendosim edhe mishin që e kemi bërë me qep shumë të shishëm. Pra kemi bërë një kombinim mish dhe sallam. Sipër mishit vendosim djathën e picës. Kështu veprojmë për të gjithë kalconet. E lyjmë me vezën që e kemi rrahur dhe e kemi bërë gati. Pra vetëm gjysmën, sepse gjysma tjetër thamë do të paloset. Dhe bëjmë mbylljen kështu siç më shikoni mua, pra. Ngjeshën buzët e dy petëve mirë e mirë. Pasi ngjeshëm mirë dy anë të petës, e shkelim me njërin gisht kështu dhe me tjetrën e kthejmë kështu. Dhe kështu vazhdojmë dhe japim një formë edhe të bukur për sy, njëkohësisht edhe bën mbylljen hermetike të petës, pra. E shikoni? E ngjesh me njërin gisht dhe petën tjetër e hedh nga sipër. Tani e lyjmë pak kalconin sipër dhe do t'ja hedhim pak fora susami. Mund t'i hedhim salcë sipër, ose vaj, ose vezën siç po ja hedhim ne. E shpojmë pak kalconen. 2-3 vende në mënyrë që të dalin avulli i mbushjes që kemi. Mund ta presim kryq, mund ta bëjmë kështu, pra nuk ka shumë rëndësi. Hedhim edhe pak fora susami për të dhënë më shumë shije. Pra kalconet tona janë të gatshme për të pjekur në furrë në temperaturën 220 gradë për mbi çekur ose 15 minuta. Ja, pra dhe receta jonë kalcone shumë të shijshme, sa po kanë të përfunduar, pra janë pjekur shumë mirë, duke ju falendëruar shumë për njekjet që më bën. Mos harroni të bëni subscribe të kanalin. Mirupafshim!